Bie fuqia blerëse në tregun e fruta perimeve. Gjithë kjo, sipas tregtarëve, ka të bëjë me çmimet e larta të prodhimit vendas, si dhe me fuqinë e pakët blerëse nga ana e klientit. Sipas tregtarëve të shumicës, në një sezon si ky, kur prodhimi vendas apo ka dalë në treg, pjesa më e madhe e këtyre prodhimeve tregtohen nga grositet e fushës së myzeqes. Me çmime relativisht të larta, kjo ka të bëjë edhe me atë se një pjesë e mirë e këtyre prodhimeve eksportohen në vendet e rajonit, ndërsa pjesa tjetër shitet në qytete të ndryshme të vendit për fshiktu edhe Pogradecin. Gjithnjë, si pas tregtarëve të shumicës, në merkaton e fruta perimeve në Pogradec, blerësit e kanë të pamundur blerje me çmime kaq të larta të kësaj periudhe me të ardhurat që kanë. Si të duken çmimet në treg? Po tash çmimet janë një çik të shtrenjtë po çatove. Për ty që je pensioniste, është e përballueshme? Po, janë 150.000 lekë marrë. Pra për ty nuk është e përballueshme? Po. Tregtarët shprehen se të humbur jemi dhe ne, pasi jo në pak raste prodhimet e fruta perimeve që kemi marrë nga lushnja, jemi të detyruar t'i hedhim.